Birësimi është një akt shumë i plot dashurie, që do të thotë, një çift që kërkon të birësoj një fëmijë duhet të ndjejë nevojën e pasjes e një fëmije. Në 6 muajt e lën pas të vitit 2015, në Shqipëri janë birësuar 32 fëmijë, mes tyre edhe një fëmijë me HIV/AIDS. E janë këto shifrat, cilat bëhen publike nga kryetari i Institutit të Birësimeve, Genci Tërpo, në një intervistë për një report. Për Tërpon, postulati i institucionit që i drejton mbetet gjetja një familje për një fëmijë të braktisur dhe jo një fëmijë për çiftet që nuk kanë një fëmijë biologjik. 6 muaj që në Lampas janë bërë rreth 32 birësime, vëndase dhe ndërvëndase. Pra, po t'i referohemi numrit të përafërt që zakonisht, sepse mund të bëjmë krahasim çdo vit për sa i përket numrit të birësime për çdo 6 muaj, themi që jemi në një standard pothuajse të njëjtë me vitin që Lampas. Dhe tendenca jonë është pikërisht të bëjmë një shtrirje sa më të barabartë dhe me agjensitë me të cilat ne bashkëpunojmë. Kuptohet, çdo agjensi ka karakteristikat e saj, ka agjensi të cilat janë të prirur për të birësuar fëmijë me nevoja speciale, pra fëmijë me probleme shëndetësore, dhe kjo është gjë shumë e mirë. Jo më larg se 2 muaj më parë ne birësuam një fëmijë me HIV/AIDS, i cili ishte një rast shumë i veçantë dhe ishte shumë e vështirë për të gjetur një familje, përgjithsisht një familje që ishte e gatshme për të birësuar atë fëmijë. Ndërsa referuar ndryshimeve ligjore të cilat janë propozuar për ligjin e birësimit, Genci Tërpo shprehet se gjithçka do të shërbejë unifikimit të praktikave për nisjen e një birësimi. Në institucionet e përkujdesjes sociale ka disa kategori fëmijësh. Ka fëmijë të cilët braktisen që në maternitet që me lindjen e tyre, ka dhe fëmijë të cilët lihen për familjes biologjike dhe koha për të deklaruar të braktisur ata në mungesë të interesimit të familjes biologjike është ndryshme. Për shembull, në rastet e fëmijëve të cilët lihen nga vetë prindit, koha për të deklaruar të braktisur është 1 vit. Ndërsa tek fëmijët të cilët braktisen në maternitet, koha e deklarimit të braktisjes së tyre në katën kompetente ku ata janë, është 3 muaj. Ne kemi synuar për të unifikuar praktikën, ose më saktë për të krijuar një standard të njëjtë lidhur me deklarimin e braktisjes. Por nëse një çift interesohet për birësimin e një fëmije, sipas legjislacionit shqiptar, ai së pari duhet të paraqesë një kërkesë për anë këtij instituti dhe nëse gjithçka përputhet mes fëmijës, çiftit dhe procedurave, finalizimi bëhet brenda 6 muajsh deri në 1 vit, në varësi të rasteve. Po interesi ju është pikërisht të gjejmë familjen fëmijës dhe jo anasjelltas fëmijën familjes.